artistët lokalit të kanë pasë hapsirë dhe kanë pasë mundësi të tregojnë potencialin e tyre. Këtë vit në Kumanov, është edhe pse me një ritëm të përshpejtuar, arritëm që të organizojmë këtë ekspozitë të sotshme. Do thotë një falënderim të veçantë deri të gjithë artistët dhe pictorët kumanovar, të cilët pa hezitim realizuan përditjen ftesë sonë për të marrë pjesë në këtë ekspozitë, edhe i prunë ato veprat e tyre dhe pikturat e tyre. Një falënderim të veçantë edhe të sektorit femrës, të cilët ishin realisht bazës të këtij aktiviteti. Ata i sësuan me ngullme edhe për kundër dyshimeve të cilët i patëm disa prej neve për të realizu këtë ekspozitë, mirë po ja, alhamdulillah, sot do të me falënderim të Zotit, normalisht edhe antarëve të tjerë të cilë ishim prezent në këtë organizim, për të arritëm të bëjmë edhe hopin sëllim. Këtë vit është aktivitet edhe si tribune e parë, vitin e arshëm sigurisht, dhe në fakt si ekspozitë e parë, vitin e arshëm sigurisht do të vazhdojmë edhe me organizimet e tila. Normalisht të shpresojmë që nuk të ngelime me një numër të artistësh, vetëm sa e kemi në këtë vit 8 artistë, të arrisim numërën e pikturave, të arrisim numërën e artistëve, edhe normalisht të jabim një hapsirë piktorëve tonë edhe artistëve tonë lokal, ku ata mund të shprejnë punën edhe dhe talentin edhe. Jo që dërimi tani nuk kam pasur dhe të adopcione për ta shfaqë, mirë po Kumanova si qytet fatkesisht në aspektin kulturor, përveç disa shfaqjeve teatrale, me ekspozita shumë pak ka pasur potencial për të promovu. Ne si forum Rinor Islam, normalisht duke qenë organizatë rinore, tentojmë të përkrahim edhe ata artistët e im, që që këtë të kemi vejnë që një numër i madhë të tjenë të thotë prej moshës 20 dhe i moshën 27 dhe vjeqarë. Pra ndaj, për mos ta zhjapë më tepër, urime dhe një të gjithë artistëve fillimisht kjo ekspozitë, lutë Zotin që tjetë një ekspozitë e sukseshme, dhe normalisht që vitin arshëm ta kaloj me suksese më të mbarë. Falemdhëm kretarë për fjallë të tëma, kërse ta një me emër të gjithë piktore, të që të marë fjallë për shëndese, Adrian Tatiu. Më sa me funderua, aplashës, po dërmi, njërë se kemi arë,
Mi falemderit të veçantë që më përrundi trinori islam në bashkëpunim me studentët. Për më e zgjatur më shumë në emër të artistëve, ju falemderojmë për këtë ekspozit dhe shpresojmë që kjo të jetë ekspozita jonë e fundit. Falemderit. Armenda Demi, Muhammed Ali Alidi, Bashkim Qerimi. Muhedin Abasi. Kaloni mirë, kemi përgatitur dhe një koktel modes për ju, kaloni qasë të këshme, e selam alejkum.